Një video shpërndar në rrjetet sociale ka bërë bujë në opinion. Në atë video, të bërë në vitin 2019, shifet kandidati atëhershme për presidente të shtetit, tani më presidente, Gordana Silianovska-Davkova, duke thënë se qeverisa atëhershme nuk I mjaftonte vetura Mercedes, por kërkojnë edhe avion të ri. Ajo kritikonte pushtetin e atëhershëm që përbëhej nga LSDM dhe BDI, se përderisa sistemi shëndetësor po përjeton kolaps, Maqedonia, një nga vendet më të varfra në Evropë, dëshiron të ketë një avion VIP që do të kushtojë 20 milion euro, si dhe akuzoi pushtetarët e atëhershëm se në këtë mënyrë po dëshmojnë se abuzojnë me pushtetin dhe buxhetin shtetëror për nevoja personale. Odime kon radovi shi konče, gledam napred, kola, gledam nazad, kola, levo I desno, hubava priroda, nad nas nebo. I se prašmo, kade se našите problemi? Na zemljata ili na neboto? Se разбира, на земјата. Но се чини дека власта не мисли така. Не е доволен Мерцедесот, па сега размислува и за нов авион. Ndërkaq, 7 vjet më vonë, aeroplani qeveritar për Silianovskën është tejet I vogël dhe shumë I vjetruar. Gjatë ditës së djeshme, Davkova tha se përdorimi I avionit qeveritar mundëson kryerjen funksionale të detyrave shtetërore, por është edhe më I lirë se fluturimet komerciale. Sipas saj, do të ishte mirë të kishte një avion më të ri, më të madh dhe më të sigurt, me të cilin më shumë anëtar të delegacionit do të mund të udhtonin dhe të ktheheshin, ndërsa në të do të mund të kishte edhe gazetarë që do të ndiqnin vizitën.